Mirëmëngjesi për të gjithë dëgjuesit e Radio Marisë së Kosovës dhe qoftë lëvduar Jezu Krishti. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit apo mëngjesoren. Sot është e diel dhe jemi në javën e 12 të vitit liturgjik A. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Ja tashmë hija natës po rrallohet, agimi i dritës në të kuq flakron, në çdo përpjekje të gjithë le të lypim të Plotpushtetshmin. Që Hyji i dhimbshëm për ne, të largojë çdo angështi, të na dhurojë shpëtimin, na dhëntë dhe neve nga mëshira e Atit mbretëritë e qiejve. Këtë na dhuroftë hyjnia e lumnueshme e Atit e Birit dhe barazi e Shpirtit Shenjt, lavdia e cilëve u shtoftë nëpër mbarë botën. Amen. Antifona e parë. Falënderoni Zotin sepse amshuar është dashuria e tij. Aleluja. Psalmi 118. Këngë gëzimi dhe fitoreje. Jezusi është guri që ju ndërtuesit e qitët jashtë përdorimit, por që u bë guri i këndit, e gjejmë tek Veprat e Apostujve 4:11. Lavdërojeni Zotin sepse është i mirë, sepse amshuar është dashuria e tij. Le të thotë tashti Izraeli se ai është i mirë, e amshuar është dashuria e tij. Le të thotë tani shtëpia e Aronit, e amshuar është dashuria e tij. Le të thonë tani ata që druajnë Zotin, e amshuar është dashuria e tij. Në vështirësi e thirra në ndihmë Zotin, Zoti më dëgjoi edhe më shpëtoi. Zoti është me mua, s'druaj se ka ç'më bën njeriu, me mua është Zoti ndihmëtari im, për asgjë i bëj armiqtë e mi. Më mirë është të strehohesh te Zoti, se të kesh besim në njerëz. Më mirë është të strehohesh te Zoti, se të kesh besim në princa. Më rrethuan të gjithë paganët, i shfarosa me fuqi të emrit të Zotit. Rreth e përqark më rrethuan, por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më rrethuan porsi bletët, porsi zjarr që merr flakë ndër ferra, por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më shtynë, më dhanë shtytje për të më rrëzuar, Por Zoti qe ndihma ime, fuqia ime, lavdia ime është Zoti, Ai është shpëtimtari im. Ja britma gëzimi e ngadhnjimi në tendat e të drejtëve. E djathta Zotit u madhërua, e djathta Zotit më lartësoi, e djathta Zotit u madhërua. S'do të vdes, të jetoj dua, do t'i kumtoj veprat e Zotit. Me ndëshkim të rëndë Zoti më ndëshkoi, por nuk më lëshoi në duar të vdekjes. M'i hapni dyert e drejtësisë, dua të hyj e t'i thur lavde Zotit. Ja, këtu është dera e Zotit, nëpër të do të hyjnë të drejtët. Do të të falënderoj sepse më ke vështruar dhe u bëre shpëtimtari im. Guri që e qitën jashtë përdorimit ndërtuesit, erdhi e u bë guri i këndit, Zoti e bëri këtë gjë, sa mrekulli për sytë tanë. Kjo është dita që na e dhuroi Zoti, të galtojmë e të gëzojmë në të. Ma jep, o Zot, shpëtimin tënd, deh, o Zot, jep të mbarën. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit, po ju bekojmë nga shtëpia e Zotit. Hyji është Zot, ai na ndriçoi, rendituni të gëzuar në rreshtin kremtor. Me rrema në dorë deri në ballë t'elterit. Ti je Hyji im, ty të falënderoj, ti je Hyji im, unë të madhëroj. Lavdërojeni Zotin, sepse është i mirë, sepse e amshuar është dashuria e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Falënderoni Zotin, sepse e amshuar është dashuria e tij. Aleluja. Antifona e dytë. Aleluja. Veprat e Zotit, bekojeni Zotin. Aleluja. Kënga e Danielit profet, kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. I bekuar je o Zot Hyji i etërve tanë. I lavdishëm e te zve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar emri i shenjtë i lavdisë sate. Te zve i lavdishëm e te zve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në tempullin e lavdisë sate të shenjtë. Te zve i lavdishëm e te zve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në fronin e mbretërisë sate. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je ti që shqyrton humnerat e që rri mbi kerubinë. I lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Bekojini të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja, veprat e Zotit, bekojeni Zotin. Aleluja. Antifona e tretë. Çdo gjallesë le ta lëvdojë Zotin, Aleluja. Psalmi 150. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. Lavdërojeni Hyjin në shenjtëroren e Tij, madhërojeni në hapësirën e kupës qiellore. Lavdërojeni për veprat e madhërueshme të Tij, lavdërojeni për madhërinë e madhe të Tijën. Lavdërojeni me zë të borisë, lavdërojeni me harpë e me citarë, lavdërojeni me tupan e valle, lavdërojeni me korda e me fyej. Lavdërojeni me cimbale tingëlluese, lavdërojeni me cimbale brohorie. Gjithçka që merr frymë, le ta lavdërojë Zotin. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Çdo gjallesë le ta lëvdojë Zotin. Aleluja. Lexim i shkurtër nga letra e dytë e Timoteut, kapitulli i dytë. Kujtoj Jezu Krishtin të ngjallur nga të vdekurit, nga trungu i Davidit, sipas Ungjillit që unë predikoj. E vërtetë është kjo fjalë, Nëse ne vdiqëm bashkë me të, bashkë me të dhe do të jetojmë. Nëse durojmë në qëndresë, bashkë me të do të mbretërojmë. Nëse i biem mohit, edhe ai do të na bjerë mohit. Nëse ne nuk i jemi besnikë, ai mbetet besnik, sepse ai kurrsesi nuk mund ta mohojë vetveten. Përgjigje e shkurtër. Të falënderojmë o Zot dhe e thërrasim emrin tënd. Të falënderojmë o Zot dhe e thërrasim emrin tënd. I shpallim mrekullitë e tua. Dhe e thërrasim emrin tënd. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Të falënderojmë o Zot dhe e thërrasim emrin tënd. Këngë ungjillore Benedictus, Antifona. Çka dëgjoni të thënë në vesh, predikoni nga pullazet, thotë Zoti. Kënga Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, Hyji i Izraelit. Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit tonë. Se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quhesh profet i të Tejtlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin. Për të shndërritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Çka dëgjoni të thënë në vesh, predikoni nga pullazet, thotë Zoti. Lutjet e besimtarëve. Me zemra të gëzueshme t'i shpallim lavdi Zotit të fuqishëm dhe të mirë, se Ai na do dhe di se çfarë na duhet. Lutjen tonë t'ia drejtojmë me fjalët, Ty o Zot të lavdërojmë, në Ty shpresojmë. Bekuar qofsh o Zot i gjithëpushtetshëm, Mbret i gjithësisë! Se ti nuk na ke përbuzur as nuk na ke larguar për shkak të mëkateve tona, por na thërret që ty të të njohim, ty të të duam dhe ty të të shërbejmë. Ty o Zot të lavdërojmë, në ty shpresojmë. Ti je o Zot i mëshirshëm dhe na ofron dorën tënde të mëshirshme. Bëj që të shkojmë pas teje dhe kurrë të mos shmangemi nga rruga e jetës. Ty o Zot të lavdërojmë, në ty shpresojmë. Sot të lavdërojmë ringjalljen e Birit tënd të dashur, bëj që këtë ditë ta jetojmë në gëzim shpirtëror. Ty o Zot të lavdërojmë, në ty shpresojmë. Jepna o Zot shpirtin e lutjes dhe të falënderimit, që në gjithçka të të falënderojmë. Ty o Zot të lavdërojmë, në ty shpresojmë. Ati ynë që je në qiell u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. Po të lutemi o Zot bëj ta kemi frikën e emrit tënd, por edhe njëkohësisht ta duam, sepse kurrë nuk ua mungove drejtimin tënd atyre që i ke përforcuar në dashurinë tënde. Nëpër Zotin tonë Jezu Krishtin Birin tënd, që me ty jeton e mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjt Hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falënderojmë Hyjin.